Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe, ku për ju sot kam përgatitur një sinë mësimore. Qielli po binte mbi kokë të pulës. Faqe 182, libri i leximit. Rezultatet për këtë njësi mësimore do të jenë krason personazhe, ngjarje, ide, informacione, mjedise nga një përrall, duke konkretizuar me shembuj nga tekste. Dhe lexon tekste të ndryshme me intonacionin dhe ritmin e duhur. Për para vetet, e keni librin e leximit faqe 182. Përralla, qielli po binte mbi kokë të pulës. Të dashëm zënës, unë e di që ju shumë herë dëshironi të dëgjoni përralla, pra ndaj, sot për ju kemi përrallën. Qielli po binte mbi kokë të pulës. Një dit një pulë, po që kiste rëz një muri të vjetër, ku i ra mbi kokë një copë suva. E lati sër pulë azuri të rente si e marë. Ki, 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 ku po shkon drikull, e pyeti kaposhi. Pse nxiton kështu? Kok, kok, kok. Po më bie qielli mbi kokë, një copë ti desh më la në vend. Kaposhi edhe vrapit, edhe ajo pasaj. Një dele që po bridhte atyre anëve e pyete. Be, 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 që pas ka hipur në kokë, zoti kaposh? Ju, si kur se keni zakon të rendeni. Ki, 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 po na bie qielli mbi kokë, foli kaposhi. Një copë ti goditi pulën, ndrikullën time. Delja u vu, edhe jo pas tyre me nxitim. Ca mëtej i prishën gjumi një daci që po gërhiste i qetë. Miau, ç'është gjithë ky harbim? E pyeti ai. Qielli, qielli po na bie mbi kokë. T'ja mbathim. E kështu, tërhoqëm pas vete me radhë, pa tokën dhe dhi. Një qenë që po ruante shtëpinë një plake i pyeti. Ham, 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 për ku kështu ju? Njëri pas tjetrit. Kafshët i shpjeguan se qielli ishte gati duke rënë dhe një copë e tij deshelan në vend të vdekur zonjën pulë. Qeni mendoi t'u ndihmonte këtyre fatkeqëve dhe u tha: "Ham, ham, ham. S'keni pse shkoni më tutje. Eni të fshjeni në shtratin e si me zonjë." Dhe ja, ku strukun të gjithë po shkrevati. Tër natën plaka e pickuar nga pleshtat, që gjithë a i milet nuk reshti së hidhuri për pjetë mbi shtrat. Kafshët të bindën se qielli po binte vërtet mbi kokë dhe bën një zhurm të madhe. Pula kakariste, ko, ko, ko. Kaposhi kikiriste, ki, ki, ki. Daci mjaullinte, mjau. Pa toku këlltiste, ga, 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 dhe ja me kërinte, me, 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 delja blegërinte, be, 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 qeni ku iste, iu, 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 plaka thëriste, o qenë zio, qofshi malkuar për këtë lovit që më bëre. E ndëgjuat për rallën, fëmi të dashur, sigurisht se ju pëlqeu, prandaj do të vazhdojmë të bisedojmë për fjalët e panjora. Fjalët e panjora në këtë përrallje: suva, material me të cilën lyhet muri, malteri, kaposhi, gjel, plesht, plishti, kandër e vogël që të piskon për të pirë gjakun. Përveç fjalëve të panjora, tash do të bisedojmë edhe për tekstin. Në këtë tekst, është paraqitur shumë thjesht e shumë bukur frika kolektive e masës, që ndryshe quhet panik. Edhe në jetën bashkëhori krijon situata të tilla. Detyrë jona është të mos e humbim aftësinë të menduarit, të mos nxitojmë dika vetëm se i shohim se po nxitojnë të tjerët. Pra, është mirë kur ka mundësi të marrim të dhëna për arsyen e vërtetë të një veprimi të tillë.
Mësoj më shumë. Tingull imitimi. Në natyrë na bie të dëgjojmë shumë zëra të pakuptimit. Zhurma e pikave të shiut, të fryerjes së erës, fshfërimës së gjetheve e tjerë. Po kështu mund të dëgjojmë zëra të kafshëve dhe të shpendëve të ndryshëm. Kur këto përdoren të folur apo në krijime të ndryshme letrare, quhen tingull imitim apo onomatope. Ato u japin bukuritë të veçantë krijimeve letrare, sidomos atyre për fëmijë. Dhe krejt në fund, detyrë për shtëpi. Përgjigjeni pyetjeve në tekstin e juaj. Çka e frikësoi pulën? Çë bëri pula dhe cilat kafsh morën vrapin pasaj? A e vërtetoi ndonjësh arsyen e frikës së pulës? Ke provuar ndonjë situatë ngjashme? Ti përgjigjeni me shkrim këtyre pyetjeve. Nxënës të dashur, besoj se ju pëlqeu përradha. Orën e ardhshme do të kemi analizën e përradhës, prandaj miropafshim morën tjetër.